Dënoj fuqishëm veprimet ushtarake ruse kundër Ukrainës që në mënyrë të pashmangshme çojnë drejt humbjes pa kompenzueshme të jetëve të njerëzve dhe dëmeve materiale, thuhet në reagimin e presidentit Stevo Pendarovski, bashkangjitur me njoftimin për thirrjen e Këshillit për Siguri. Invazioni rus ndaj Ukrainës është sulm ndaj sovranitetit dhe integritetit territorial të Ukrainës dhe scenim serios i parimeve themelore të së drejtës ndërkombëtare, godiqje ndaj rendit demokratik dhe kërcënimi për stabilitetin e Evropës. Si antare e NATO-s i bashkangjitemi thirrjeve të aleancës drejtuar Rusisë për të ndërprerë veprimet ushtarake në territorin e Ukrainës. Ukraina nuk është largë dhe do ketë pasoja jo vetëm nga aspekti ushtarak, por edhe atë ekonomik dhe do reflektohen në rajon dhe kontestin ndërkombëtar, vlerëson kryeparlamentari Talat Xhaferi. Sa do që të na duket në kontekst gjeografik, largësia gjeografike prej këtu në Ukrainë, gjithsesi implikimet në gjitha aspektet do reflektojnë edhe rajon këtu, por edhe më gjërë në kontekst ndërkombëtar, në relacion të disbalansimit të forcave geopolitike në përgjithësi, dhe me thëtë situatës. Sa i përket qëndrimit personal, mendoj që edhe sekretar parlamenti, edhe si parlament, po edhe si shtetë, qëndrimi është që Ukraina ka suverenitetin dhe integritetin e vetë territorial dhe ajo duhet të respektohet nga gjithë. Agresionin rus në Ukrainë ka dënuar edhe kryeministri Dimitar Kuvaçevski. Sipas tij, lufta është mënyra më e keqe për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve, kurse agresioni ndaj Ukrainës është kërcënim dhe për paqen evropiane dhe botërore. Qeveria me vëmendje ndjek situatën në Ukrainë. Situata e sigurisë është stabile dhe në këtë moment nuk ekzistojnë kërcënime të drejtpërdrejta për sigurinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Përveç situatës së sigurisë, qeveria po ndjek ndryshimet ekonomike botërore që janë destabilizuar për shkak të situatës së krijuar. VMRO-DPMNE-ja, konform bindjeve dhe veprimeve ideologjike, programore dhe strategjike, plotësisht mbështetet qëndrimet e partive të Partisë Popullore Evropiane. VMRO-DPMNE, kako vominatoto, taka i sega... VMRO-DPMNE, sigur se në të kaluarën ashtu edhe tani, por edhe në të ardhmen, plotësisht i mbështet qëndrimet e NATO-s lidhur me sfidat me të cilat përballet bota. I dërgoj mesazh qeverisë që në vend të krimit dhe korrupsionit të filloj të mendoj për aktivitete konform situatës të krijuar, për të parandaluar rritjen e çmimeve të energjensave, inflacionit e të ngjajshme. Sulmi ushtarak i Rusisë ndaj Ukrainës paraqet një nga aktet më të rënda me të cilin po ballafaqohet Evropa që pas luftës së dytë botërore, thuhet në reagimin e lëvizjes Beza. Urojmë që së shpejti gjithë aleatët e Ukrainës të dalin në mbrojtje të popullit Ukrainas dhe agresioni ushtarak rus të merë fund, duke mos lejuar për shkallëzimin e saj që mund të sjellë pasoja të rënda për gjithë njerëzimin.